të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi përjashton çdo mundësi për ndarjen e Kosovës. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ai deklaroi se përmes bisedimeve me palën serbe është mangur çdo mundësi e ndarjes së Kosovës dhe krijimit të ndonjë republike serbe në veri. Në asnjë rrethon diçka të tillë nuk do të ndodhë. Hapat e barë integrus konkret shihen. Ky integrim do të vazhdoj edhe në të ardhmen, integrimi politik, integrimi pastaj edhe në nivel institucional, edhe me zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme, ndërsa do të vazhdohet të punohet ngushtë me kryetarët e komunave, këta tash që janë zgjedhur të rinj, për herë të parë kemi kryetarët e komunave legjitimë në 4 komunat e veriut, ndërsa ne kemi projektet tona infrastrukturore për investime kapitale të ndryshme edhe në veri. Pak ditë pas përmbylljes së raundit të dytë të zgjedhjeve komunale në Kosovë, kryeministri tha që u shpreh i kënaqur rreth organizimit të tyre në Republikën e Kosovës sipas standardeve ndërkombëtare. Tha që nuk e fshi kënaqësinë që subjekti politik që ai përfaqëson, Partia Demokratike e Kosovës, rikonfirmohet i pari në nivel kombëtar. Po ndiem tepër mirë dhe krenar me organizimin e zgjedhjeve fair të lira demokratike sipas standardeve të larta ndërkombëtare në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Por si kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës, jo thash edhe një herë dhe ritheksoj ndihemi që Partia Demokratike e Kosovës edhe pas 5 pal të zgjedhjeve është rikonfirmuar si partia numër 1 në nivel nacional, si partia fituese edhe zgjedhjeve lokale 2013. Kryeministri Thaçi pohoi me shumë optimizëm se harta politike sipas rezultateve të këtyre zgjedhjeve premton që PDK të rishpallet fituese edhe në zgjedhjet e përgjithshme të 2014-s.